Përshëndetje delegat të Kuvendit Komunal, ju ushtu detyra drejtorive, OSB-i, nënkryetar i AK-s dhe i komunës një Recep Kadriu. Përshëndetje ju mjetë të informimit. Po fillojmë seancën e tretë me radhë. Ju paraprakisht keni marrë materialin e duhur dhe besoj se i keni analizu dhe i keni shtjelu. Ne jemi taku edhe me shefët e grupeve të partive politike dhe në parem janë të akordu me këto pika të rënë ditës. Tani lusë sekretarin të bëj konstatimin e prezentës për seantarëve të Kuvendit. Florina Erdiu, Yaşar Yaşari, İzmir Zeka, Bujan Evzati, Selami Cemali, Ebleşe Bişe, Miren Malici, Müzaffer İsmaili, Selver Celili. Të vazhdojmë punën kena korum të mjaftueshëm që të vazhdojmë seancën. Atëherë po i lexoj pikat e rënit ditës. Veç dashka me lexuar dhe nëse ka dikush rreth rënit punës, po e kaloj fjalën te Abdulhalim. Dua të njoftoj se rritja e LDK-s po vazhdon. Besojmë në qëllimin e mirë të kësaj rritje. Me këtë rritje LDK po forcohet dhe në këtë mënyrë sa më fort LDK, aq më fort edhe shpresa e jonë këto, po edhe qytetarëve të komunës së Gjilanit për jetësimin e programit tonë. Më lejoni ju paraqes tash këtu një dimension të ri të LDK-s përkatësisht të grupit të këshilltarëve të LDK-s në Kuvend Komunal Gjilanit. Ju njoftoj se grupa këshilltarëve të LDK-s në Kuvendin Komunal të Gjilanit tani për tani i ka 13 këshilltar komunal. Jemi të nderuar që tani në grupën këshilltarëve të LDK-s është bashkuar Selver Celili nga Lëvizja Republikane. Gjithashtu duhet të njoftoj edhe për adherimin në LDK, rrjedhimisht edhe në grupën e këshilltarëve të LDK-s të zonës Müzaffer Ismaili, siç e keni gjetur nga AKR. Gjithashtu, edhe në emër të grupës së këshilltarëve të LDK-s, dua të përgëzoj për koalicionin e arritur në mes të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Është bërë një punë e mirë dhe besojmë krejt që kjo punë është bërë për një funksionim sa më të mirë të Kuvendit këtu, por edhe të qeverisë komunale. Andaj i dëshiroj punë të mbarë. Faleminderit. Se nderuari kryetari i komunës, të nderuar të pranishëm asamblejë, drejtar media dhe gjithë të tjerët. Pra, më lejoni që unë në emrin tim edhe në emrin të subjektit tim të shpreh ngushtimet më të sinqerta për rastin tragjik të kolegës sonë gjithsesi asamblejistët nga rradhët e Gjakovës, nga rradhët e AKR-s në Gjakov Zarushit. Vërtet është një humbje e madhe për gjithë ne, për gjithë Kosovën, sepse ka qenë një person që vërtet ka pas vlera. Ndërsa shfrytëzoj rastin që dhe në emrin tim t'ju uroj zonjës Ismaili kalimit në rradhët e LDK-s, ju uroj shëndet punëmarrë dhe përshëndes që vërtet ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm sa ka qenë AKR. Kështu që edhe një herë përshëndes nga zemra dhe uroj suksese në mjedisin e ri. Faleminderit. Përshëndetje për gjithë. Të rëndi ditës nuk e kemi miratu proces verbalin e ditës kalume. Duke që është procedurë. Se fillova me lexu këto e... Fillova me lexu, punës. Unë kisha propozu që ndryshojmë diçka të rëndi punës, ikën 3 dhe 4. Raportet financiare, korrekt shtator dhe tetor, vjetor.
të bëhen vetëm si informata, arsyeja është se sidomos 3 mujori i tretë është i vonum shumë, edhe nuk ka fare efekti tash, kështu që diskutohet si raport. Ligji mbi menaxhimin e financave jep që mas larti 30 ditë nga kryerja e atij 3 mujore të jepet raporti. Kështu që unë kisha thonë që këto 2 pika të bëhen si një pikë, mos hupni kohë edhe njënë edhe tjetër që parafarsisht janë qatë që dhe me kanë, edhe të kalojnë si informata, diskutohet rreth tyne, po për votime kështu është as ligji nuk e jep, po thonë janë shumë të vanume. Nga mbledhja e kaluar, mandej po kalojmë me propozimin e zotit Maliqi. A ka dikush vrejtje rreth proces verbalit të mbledhjes së kaluar me shtruna i çështje që nuk është? Kemi vrejtje të proces verbali kalum, atje ku e keni një paragraf, pas pushimit për 5 minuta fillon procedura votimit, kurse pas votimit komisioni konstatoi se në përditë të votimit ishin 27 votime, 4 të pavlefshme, 11 abstenime dhe 23 flet votime ishin për Valentina Bunjakën. Matematikisht kjo nuk përputhet me numrin 35, ku i keni atë 11 abstenime, duhet të jetë 8 abstenime. Kjo është një korrigjim për sekretarinë e kuvendit, cila mirët për këtë punë. Vrejtja e dytë është në fond, krejt në fond atje, ku unë pikrisht kam propozu që në seancat e ardhshme, duke fillu që nga sot, të bëhet incizimi i çdo seance dhe të publikohet në website apo në faqen zyrtare, e jo këto si që shkruan në TV edhe lokale, sepse unë e di që kjo bëhet në TV dhe në radio lokale. Dhe me thonë, mundësisht që sekretaria ta korrigjoj në website, në faqen zyrtare të komunës. Edhe kisha dash që tjera herë iniciativat, kryesuesja të qetë në votim, të hedhë në votim. Po duhen ose të miratohen, ose mos të miratohen. Kështu që çdo iniciativë duhet të jetë, domethënë të hedhë në votim. Nëse ka mundësi edhe diçka rreth pikës 2. Nëse e dim na, propozim vendimi për miratimin e iniciativës së kryetarit të komunës për ndryshim dhe plotësim të statutit të komunës së Xhilanit, fillimisht duhet të diskutohet në Komitetin për Politikë e Financa, e më pas të sjellet në Kuvend për shqyrtim dhe nëse është e arsyeshme edhe të miratohet. Kjo është një vrejtje e parë. E dyta, në këtë propozim vendim nuk mund të nxjerrën ndonjë konkludim se cilat janë arsyet e kësaj iniciative të kryetarit të komunës. Jemi te miratimi i proces verbali nga mbledhja e kaluar. Dashka me shfrytëzu rregull. Faleminderit. Nëse është e mundshme me komunë që ka drejtë këshilltar komunal të ketë depozita njëkohësisht tjetër edhe këshilltar komunal dhe në pozitën e drejtorit apo zërat e drejtorit. Sepse nga rrota në DK-s ne kemi informacione se një këshilltar juaj ka dy pozita. Na kemi kërkuar nëse me kalu prej randit ditës. Nëse ka mundësi të propozoj që kjo të jetë pika e ditës në të ndryshme. Faleminderit. A ka dikush tjetër me diskutuar? Rreth procesit nga mbledhja e kaluar. Proces verbal nga mbledhja e kaluar. Atëherë, kush është pro miratimit të proces verbalit nga mbledhja e kaluar me vërejtjet që është dhënë nga zoti Sulejmani? Kundër? Nuk ka? Abstenime? Faleminderit. Miratohet proces verbali nga mbledhja e kaluar me vërejtje. Po kalojmë te pika e dytë e rënit ditës, propozim vendimi për miratimin e iniciativës së kryetarit të komunës për ndryshim dhe plotësim të statutit të komunës së Xhilanit. Provoj formalisht Me vërejtje që është dhënë, me propozimin që dhënë Sulejmani. Kush është pra? A ka kundër? Abstenime? Miratohet kë?
Kaloj që. Po vazhdo me referendin, Në përgjithësi, një pjesë e mirë e tij është formale, pajtohem edhe me propozimin e zotit Malicit që pika 3 dhe 4 tjetë një pikë dhe realisht mos jetë raport për shkak që në fakt nuk është i obliguar drejtoria e financës për këta 3 mujosha të sjellë raport, por është shumë më tepër një informat mbi këta 2-3 mujosha. Në ndërkohë që të pika 2 e rani ditës ne edhe në seancën e kaluar kemi kërkuar që të shtyhet kjo pika e rani ditës me arsyetimin që nisma e kryetarit komunës ne nuk kemi parem kundër asaj nisme për shkak që kryetari të duhet në reorganizim ndoshta edhe i komunës edhe i drejtorive. Mirë po neve na kanë munguar edhe në seancën e kaluar edhe tash informatat mbi këto ndryshime që planifikohen të bëhen. Prapë në materialin që e kemi nuk ka sqarime tjera për te atyre që i kemi pas në seancën e kaluar. Nuk e dim në vija trashë çfarë do të ndodhë me këto ndryshime, kështu që ne nuk mund të jemi pra nismës së kryetarit për shkak që nuk i kemi këto informata sfakur në vija trashë çfarë do të ndodhë. Gjithashtu për pikën në të ndryshme nëse mundem tash, kemi drejt tash me paraqimet? është miratuar, Për në të ndryshme kërkojmë informat nga drejtori i arsimit për incidentin në gjimnaz në sekondarin. Kemi një kërkesë tjetër që e patëm edhe në takim me shefat e grupet që shikohet mundësia e transmetimit drejt për drejt seancave në televizionin Valje. Dhe pika e tretë në të ndryshme kërkojmë një informat nga kryetari i komunës për shërbysit civil të cilëve sot do të ndërprehet kontrata për shkak se kanë qenë me kontrata në vepër. Çfarë do të ndodhë me ta? Fjala është për këto kontrata në vepër. Ne informojmë kryetarin e komunës se mesin e tyre ka profesionistë të mirë, ka punëtor të mirë, tyre ka edhe fëmijë të familjeve të dëshmorëve. Dhe pyetja është kjo çfarë do të ndodhë me këta njerëz që deri tash e kanë kryer punën në shërbysit civil. Gjithashtu edhe një drejtje për sekretarinë e kuvendit. Nuk kanë pas kryetarët e Partisë Demokratike ftesa zyrtare për flakën e janarit për manifestimin pse kanë ndodhur kjo. Dhe tjera nuk kemi tash. Atëherë po e hudhëm edhe një votim me këto plotësime, rënien e ditës. Kush është pra? Ka kundër? Abstenime? Faleminderit. Sa i përket pikës 2 të rëniit ditës, propozim vendimi për miratimin e iniciativës së kryetarit, besoj se kryetari Azi do të jep sqarime për këtë, po në parem është votuar. Këta është kryetar, fjala është për ju. Detyrës drejtorëve dhe drejtorët e emëruar. Jam jashtëzakonisht i kënaqur sot që para se të argjetoj iniciativën për ndryshimin e statutit përshëndes arritjen e marrëveshjes politike për qeverisje qytetare, për qeverisje me qytetarët, që është realizuar me grupin politik të AK-s, me PSD-n, me Partinë e Drejtësisë, me Partinë Demokratike Turke. Nesër do të finalizohen angazhimet dhe me gjithë ata që dojnë me qenë pjesë e një angazhimi për stabilitet institucional në komunën tonë. Natyrisht që ne do të vazhdojmë të jemi të hapur të bashkëpunojmë dhe të jemi të hapur të punojmë me qytetit Gjilanit edhe me opozicën dhe gjithë përfaqësues qytetarë që sot kanë këto mandat politik dhe legitimitet. Arsyeja e parë bazë që unë jam thirrë është ndryshimi i numrit të ulseve në asamblenë komunale. Gjilani sipas statutit komunës i ka 41 ulse, ndërsa si pasojë të censusit, Ministria e Pushtetit Lokal në riorganizimin dhe në referimin e numrave 3 ka vendosur Gjilani të jetë në kategorinë e komuna me 35 anëtar, me 35 qytetar. Kjo është baza themelore në cilën unë jam thirrë që do të më ndryshu. Natyrisht që mundësia e ndryshimit të statutit pas çdo zgjedhje është e hapur, është legjitime dhe do ndodh edhe për arsye që
shefi I grupit shqiptarëve nga rata PDK si tha, për shkak apo te kalimin E numrit punëtorëve jashtë ligjit, për shkak të ofrimit shërbime profesionale dhe të pagesës së punëtorëve duke ja pagu dhe të vëshën dhe duke mos ja pagu fondin pensional, për shkak të mbi garkesave strukturës të organizimit dhe ky statut I komunës një herë për gjithmonë duhet më vendos në parametra që gjithë shqiptarët komunal, gjithë drejtorët dhe gjithë përfaqësues të komunës do të më respektu. Sepse sjellja në zyrën e kryetarit të komunës nuk duhet me dalë jashtë dhe mbi ligjin. Dhe duke I listu 27 probleme që ju nxjerr dhe arsye tjera, ju nxjerr statuti I komunës do ndryshohet dhe do ndryshohet në bashkëpunim me gjitha forcat politike. Që përfshin gjitha ata që janë të interesuar, që do t'ulin me punu, por natyrisht do të emnohen edhe 3 profesionistë, 3 juristë nga administrata, nga shërbimi civil që do t'jenë pjesë e punës, mënyrë që këshilltar komunal me e precizu, me saksu dhe mënyrë eksplicite me sharu disa nga funksionet e kuvendit komunal. Dhe disa nga përgjegjësitë e zyrtarëve komunalistë. Këto janë arsyet bazë. Nëse donin në statut të shkruajmë edhe privilegjet e kategorinë e familjeve dëshmorëve. Po me marrni antar të familjes dëshmorëve 4 vjet me kontratë vepër është më shumë se humbje e legitimitetit edhe drejtës mund të jetë në emër të asaj drejte, sepse nuk ka drejt askush me marrë punëtorin 4 vjet me kontratë vepër. Dihet ligji çka thotë për gjithë ata që dojnë me pas kontratë vepër dhe për gjithë ata që dojnë me pas shërbime profesionale. Kështu që unë ftoj të tjerë me arsyes nuk dojmë më morë me të kalumen, faleminderit që u solidarizuat edhe me raportin financiar, por ligji ka kërkuar që çdo 3 mujor kryetari I komunës përmes drejtorisë së buxhetit paraqet raportin financiar. Unë e kom thirr ligjit dhe 3 mujor të dytë I kom pru këtu, nuk barti përgjegjësi për shpenzimet. Është firma jam në fund dokumentit, po nuk barti kurfar përgjegjësie sa I përket shpenzimeve në vitin e kaluar, sikur që nuk barti përgjegjësi për gjitha shpenzimet dhe punën apo mos punën që është realizuar në vitin 2013. Unë e kam procedu me përmbush detyrat ligjore që kryetari I komunës I ka pas e që duhet me I vazhdu pas zgjedhjeve me realizu. Kështu që gjithçka ka marrë në tavolinë dhe gjithçka ka më vendos këtu. Ka edhe arsye tjera që besoj në grupet vogla të emnumit e ju, zgjedhërit e grupe politike do t'i diskutojnë dhe do t'i harmonizojnë në që statutin kohën më të shkurtëmshme më miratun. Faleminderit. Të drejtorive me shëllim që dhe tasha ne nuk I kemi gjithë drejtorët, lidhur me pikën për cilën nuk fol pikën 2, pra ne edhe herë në kaluar kemi qenë për që të precizohet, domethënë se çka duhet ndryshohet. Hiç nenin 46 alinea 3 ku dihet në bazë të ligjit qeverisë legale ndryshon numri, ajo besoj që as nuk është diskutabile për askën, por një precizim I gjërave të cilat duhet ndryshohen. Ju e dini që brenda 2 mandateve, domethënë 2 herë është ndryshuar statuti, vitin 2008 dhe 2011, por që në esencën përmbajtje nuk ka ndonjë ndryshim. Nëse mendohet edhe është statuti I komunës është një akt ligjor ose kushtimisht themi një kushtetutë të komunës, atëherë nuk të insistojmë që çdo herë ta ndrojmë të statut, sa që ndrohet partia në pushtet, se atëherë do të kishim çdo herë tendencë për ta ndruar atë. Prandaj mendoj se statuti duhet të jetë një dokument I cili mund të ndryshohet vetëm me përmbajtje konkrete, por jo gjithherë synohet vetëm që atje të futet në ndryshim se ky statut të ndryshon mandatin e këtij kryesuesit të kuvendit ose këtij kryetarit të komunës. Prandaj që mendoj që këto përmbajtje pra të thuhet cila pjesë e statutit duhet ndrohet dhe jo kështu në mënyrë të përgjithësuar. Po ndryshe mendoj se do të humnin kohë duke pas mundësi më marrë me çështjet e planifikimeve të reja, funksionimit të komiteteve e tjera. Faleminderit. Kuvendi I komunës mund të miratojë akte brenda fushës së kompetencave të tij. Kuvendi I komunës, domethënë këto akte vlen për çfarë territor të komunës. Këto akte janë statuti I komunës, rregulloret e punës, rregulloret komunale dhe çdo akt tjetër I nevojshëm për funksionim të mirë të komunës, për funksionim efikas. Kjo përkujtoj se Kurani dhe Bibla e LDK-s
është programi të cilin e kemi shpaluar para elektoratit tonë në këto zgjedhjet e fundit tash. Karshi këtij programi që kam përqafuar shumica, ne kemi qitë edhe rrugën se cilën duhet ta ndjekim për realizimin e këtij programi. E kjo rrugë i bjen pak edhe ka statuti i komunës. Për këtë kryetari edhe ka marrë këtë iniciativë. Dua të them se ndryshimi dhe plotësimi i statutit do ta lehtësoj punën për ne këto të gjithë, edhe do të ketë përrjedhoj realizimin e qëllimeve që kanë të bëjnë me rritje të efikasitetit dhe të funksionalizimit të mirë të administratës komunale. Unë i ftoj gjitha grupimet politike dhe gjithë këshilltarët veç e veç që ta mbështesin qëllimin e mirë të kësaj iniciative dhe të marrim vendim për miratimin e iniciativës së kryetarit për ndryshim dhe plotësim të statutit të komunës. Na si LDK na veç i kemi emrat për komision statutar, na dim që edhe kemi votu për vëmjen e komisionit statutar herën e kaluar. Tash kërkojmë edhe prej PDK-s, AK-s dhe vetë vendosjes që të na japin mundësisht tash ose më vonë emrat nga një emër për përbërje të këtij komisioni statutar. Mandej është detyrë e komisionit dhe komisioni sigurisht është edhe me vetë vendosje antarit që keni me thonë, ju ka me bashkëpunu me juve atje dhe është punë e komisionit me i përcaktua ato nevojat e ndryshme. Nevojat ku kanë më ndryshu, ku ka më prek statutje. Faleminderit. Faleminderit zotëri. Punoni zoti Xhamali. Faleminderit kryesuese, përshëndetje për kryetarin zot Nazirin, në kryetarin zotin Kadriu, gjithë kolegët dhe kolegët anëtar të vendit dhe tjerë pranishëm këtë seancë. Ne si grup i këshilltarëve nga radhët Aleancë për Armërinë e Kosovës përkrahëm iniciativën e kryetarit për ndryshime dhe plotësimin e statutit të komunës, duke i pas parasysh edhe ato arsyetimet të cilat i dha kryetari, mirë po edhe ato që kanë obligimi jonë ligjor si kuvend për harmonizimin gjithësisht për shtatjen e statutit të komunës së jashtë, më ulët në raport me ligjin mbi veçëverisin lokale. Në nenën 36 ligji mbi veçëverisin lokale është përcaktuar numri anëtarëve të këtij kuvendi në bazë të regjistrimit fundit të numrit të banorëve që ka komuna jonë, domethënë do të detyrimisht obligim ligjor kemi që ta harmonizojmë. Mirë po, edhe gjitha arsyetimet që i dha kryetari i komunës për që të kemi një ekzekutiv sa më efikas, ne do t'i përkrahim se dhe si kuvend t'i mundsojmë i ekzekutivit dhe kryetarit që ta ketë gjithë përkrahjen e kuvendit në ndërtimin e infrastrukturës së nevojshme ligjore për me pas një administratë funksionale efikase dhe të jemi edhe në funksion të pritjeve të qytetarëve për ndryshime. Në këtë kontekst unë e përkraj, mirë po kisha dashur vetëm një sqarim të propozim vendimi për ndryshimeve në mbledhjen e seancën e kaluar që kena votuar komisioni statutar, mirë po këto te pika 3 e vendimit tuaj të ndryshimet dhe plotësimit në statutin e komunës së Gjilanit do të bëhen nga komisioni i cili formohet me vendim të veçantë nga kuvendi i komunës së Gjilanit. Kisha dashur të specifikohet është fjala për komisionin statutar, i cili veç ka kaluar seancën e kaluar, apo bëhet fjalë për edhe një komision veçantë ndoshta profesionist apo këshillvans që do të jetë ndihmë e këtij komisioni. Kisha dashur që të kenë ky sugjerim imin si më i specifikuar në propozimin vendimin për ndryshime. Faleminderit. Do të jetë faleminderit. Atëherë është një në pikën 3 theksohet që komisioni statutar do të realizoj pikën 3, ndryshimet dhe plotësimet në statutin e komunës së Gjilanit do të bëhen nga komisioni në fushën e termit statutar më specifike. Faleminderit. Punoni zoti Bishi. Punoni. Po të ngjerë rendi, Komisionin për politikë financa. Gjatë besoj që zyra ligjore e din, dhe nuk është mirë që në fillim të këtij mandati me njerëz që kelin procedurat. Do aspekt procedural është kjo, që edhe me ligj. Dhe mos e përmendni shumë statutin, nuk është mirë se kanë qenë aktorë dhe lidhja demokratike dhe gjithë të tjerët. Dhe ligji mbi veçëverisin komunale i rregullon çështje të tjera, nuk është statuti i cili e rregullon organizimin e brendshëm, efikasitetin, fleksibilitetin e komunës, programin e LDK-s në
çka ka planifikuar ku rregullon këto, po janë çështje tjera. Është e drejtë juaja, jeni në pushtet, mundeni t'i bëni ndryshimet, po veç që kaloni procedurat. Veç do procedurat kaloni, vini në kuvend, ne jemi okay, ne do ta mbështesmi. Po jo në këtë formë qysh në start. Po kaloj që po thoni nuk ka dikush po thotë nuk ka Bibël, nuk ka Kur'an, dikush është Bibël e Kur'an. Megjithatë unë po them që është një farë lloj Bible për Gjilani dhe statuti nuk ka kohë frikë është aprovu prej disa ekspertëve edhe të LDK-s që kanë qenë aty dhe kanë punuar gjatë, kanë bën ndryshimet, këtë nevojshme. E di që është zvoglu numri ta 85, ka nevojë për disa rishikime, natyrisht kryetari ishte e shenjë një qasje e ka tjetër, dhe është këtë normale, po jo pa e kalu procedura. Ju e dini që pa kalu në Komitetin për Politikë Financa në kuvend nuk mund të vi statuti. Kjo është kelja ma flagrante. Nëse doni sot veç me kalue, ne e bojmi. Nuk jem për me pengu punën, po kalën në Komitetin për Politikë Financa. Pas andaj bine këtu. Edhe herën tjetër, të keni konsiderat iniciativën mund të paraqes kryetari, po zakonisht shkojnë në emër të kryesuesit të kuvendit komunal vinë këtu me shtjellime, normalisht shtesë, me pjesën shtesë që arsyetimin për çka është në kuvend. Po nuk është drejt ligjore. Ju kalore, që keni zyrën ligjore, që keni sekretarin, le ta shpjegojnë ka të drejt, pa kalum Komitet për Politikë Financa më në kuvend komunal. Veç që do shpjegojna, ne për mbështesmi. Faleminderit zoti Zeta. Faleminderit. Zyra ligjore. Diskutime tjera? Unë kësha rëgu bëgëtoj që në seancën e arshme të sjellë me shkrim 27 problemet të cilat i ka identifiku me rastin e marrës së shtetit. Është mirë të kemi apo si këshiltar komunal. Ndërsa se përket punësimit e jashtëligjshme që i ceke, unë mendoj që grupi LDK-s gjatë mandatit se ka qenë opozit ka qenë mjaft aktiv dhe është marrë me shumë raste të cilat ka dyshuar që kanë qenë jashtëligjshme dhe e di që ka procesuar për vlerësim në institucionet përkatëse për të tua janë apo jo të jashtëligjshme. Është mirë që dhe këto është dashur ta bëjmë, po ne mendojmë se kjo nuk ka qenë punësimi të jashtëligjshëm, por kanë qenë nevoja të komunës së Gjilanit për rritjen e shërbimeve dhe rritjen e vëllimit të punëve për të kryer ndaj qytetarëve të Gjilanit. Ka qenë nevojë, unë mendoj se jo sekretari i Gjilanit nuk do të mund në mik nevojave të cilat ju do të ballafaqoni në qeverisën tuaj katëritashme. Dhe të vini të obligueshëm me marrë punëtor në këtë formë, po ndoshta me një sasi tjetër apo një punë tjetër. Se përket pagesës punëtorëve, unë mendoj se është keq kuptim ose diçka nuk qëndron në rregull, sepse punëtorët, ata që janë të angazhuar në punë në komunën Gjilanit që kanë qenë përkohshme, nuk ka qenë e mundur që të paguhet të vëshëja dhe mos të paguhet rrusti pensionar. Të gjithë punëtorët që kanë qenë të angazhuar në komunën e Gjilanit për vitet e fundit kanë qenë të paraqitur në institucionet përkatëse në këtë rast të rrustin pensionar, ndërsa punëtorët që kanë qenë të kontraktuar përmes firmës, përmes biznesit, edhe ata kanë qenë të detyruar biznesi përkatës t'ia paguajë rrustin pensionar për jo komunën e Gjilanit, sepse ata kanë qenë të angazhuar dhe të punësuar përmes subjektit e fares të cilë ka kontraktuar komunën e Gjilanit. Faleminderit. Faleminderit zotëra. Sa ndryshimet është i bërë disa koalicione dhe i përshëndes dhe i dëshiroj punë të marrë. Sa i përket komisionit të përhershëm statutar dhe akteve normative, ne kisha kërkuar nga ju megjithëse në seancën e kaluar dhe miratuar. Po mendoj që ky komision të jetë gjithë përfshirës, është një komision i cili vërtet luan një rol relevant dhe është i rëndësishëm të madhe. Mendoj që duhet të zgjerohet. Unë e di që ka qenë me 15 veta në herën e kaluar, unë po mendoj që 5 veta pa poshtësi ngushtë dhe mendoj që ta kemi një konsenzus edhe ta fusme edhe pesicës parti nga një, kështu që ata ta kryjnë punën si që është mësë miri. Ndërsa, rreth e kom të kapitullu 7 statuti është drejtori dhe drejtorët e komunës. Është mirë që të specifikohen disa gjëra, se për shembull në bazë të 162 të ligjit të qeverisjes lokale, administrata komunale organizon drejtori ku përfshijnë këtu janë 12 drejtori. Ka qenë mirë që nga kryetari i komunës ose nga dikush tjetër të specifikohen cilat janë ato ndryshimet të cilat do të bëhen, sepse unë e di shumë mirë që na jemi ata të cilët e përcaktojmë numrin e drejtorive, sa drejtori duhet i ketë, duhet të jenë komunë, ndërsa kryetari e ka qa drejt i cili e emëron drejtorët. Kështu që është mirë të specifikohen këto gjëra dhe të ecim tutje. Edhe unë jam për mirate mirë, po është mirë që të specifikohen. Kaq, faleminderit. El profesional që do të mirret me këtë çështje dhe mandej do të jem prej shërbimeve civil, do të vinë në kuvend, do të diskutojmë, do të shtjellojmë dhe mandej do të thonë që sot do të më kalu edhe emrat e komisionit edhe më rrit
ka qenë prej 14 anëtarëve, për na e kena votuar parën prej 5 anëtarëve. Faleminderit. Është mirë ta qenë në votim. Nuk mundet me kërku çdo këshilltar komunal që do përgjigje për zyrtarëve të komunës mund të bëjë me shkrim jashtë seancës. Kjo është komunikimi mes zgjedhërave, duhet me shku drejt për drejt dhe nuk kemi nevojë më shef mas kërkujt. Para. E dyta, iniciativa nuk pengohet edhe nuk lidhet ngushtë me ndryshimin. Unë kam bërë iniciativë, jo ndryshim, s'jam ka ndryshim, kam bërë iniciativë. Komiteti për Politikë Financat do të jetë ai i cili e procedon shkallën e parë më vonë para se marrë këtu ndryshimi. Dhe nëse nuk votohet 2/3, atëherë struktura mbetet e njëjtë, nuk lëshon kur gjë. Te kalimi i stafit, struktura glomazë, koncentrimi i pushtetit, vashmëria e plot e organeve në kryetarin e komunës. Janë disa nga 26 problemet që duhet me i përmend dhe duhet në statut me rregulluar. Për shembull, kryetari i komunës ka drejt me dhënë subvencione, cilat sipas propozimeve kalojnë procedurë dhe për 6 vjet asnjë subvencion financiar nuk është mbyllur në komunën Xhilani. U do me saksu eksplicit me qitë në dokument që gjithçka që komuna nga buxheti dhe nga mënyra vendimorës përcaktohet do të më mbyllë sipas ligjit. Nuk po flasmi për mjetet vogla, po flasmi për mjetet që janë nga zakëshmëlla. Ose për shembull, varshmëria institucionale në një ekzekutiv i kulturës. Unë mendoj që duhet me organizu kultura në mënyrën tjetër dhe duhet me rregullu me statut. Kultura nuk duhet me qenë e varur në kryetarin e komunës. Politikat kulturore do të mu dekoncentru për komunës, do të mu buxhetu për komunës dhe do të mu pavarësu nga dikimet politike partijake. Do të me saksu këtu në statut. Janë edhe shumë çështje tjera që do të vinë. Do të vinë te numri gradualisht, do të shihni gradualisht këtë ato. Unë e ftoj që të bashkëpunojmë, sepse statuti është akti më i lartë i cili rregullon mënyrën e funksionimit tonë dhe nuk jam njëri nga ata që i mshoj ndikimit që o ndryshu qeverisja do të ndryshu dokumentet. Jo, do të më largu defektet e gjetuna në këto 6 vjet e fundit, ose nëse doni thoni këto 13 vjet e fundit, njëjtë është. Por duhet më largu gjitha gjetjet, apo mësimet e nxjerruna nga kjo provojë me dalë dhe një dokument i cili në të ardhmen ka me na ndihmu me punu ma mirë dhe ma drejt. Ka shumë çështje tjera, po nuk mendoj që kornizën e statutit duhet me thy në asnjë mënyrë. Kanë mund ndryshu ato që janë ligjore, kanë mund ndryshu ato që janë parimore dhe ato që mund të fondet të realizojnë me konsenzus, pse jo. Nëse nuk e rrim konsenzusin për diçka që mund ta dallon, nuk jam i interesuar në asnjë mënyrë me thy konsenzusin edhe me thy mundësinë që këshilltarët komunal pavarësisht çfarë pozite me pas. Edhe tek struktura komiteteve do të ketë ndryshime, do të reduktohet. Nuk ka buxhet. Kjo komunë është në dietë buxhetore, kjo komunë ka hyrë në servisim dhe zbardhje të borxheve. Dhe kjo komunë nuk mundet me përballu financiarisht numrin e madh komiteteve dhe kështu që duhet me bënë një reorganizim përputhje me mundësi që i kemi dhe themelimin e një komiteti i ri i cili ka më marrë me drejta ekskluzive civile, kryesisht shqiptarëve nga Presheva, Bujanovci dhe Medvexha, apo një bashkëpunimi më të gjatë në regionin tonë. Po i përmeni këto me qëllim sepse vërtet secili prej neve e din që është gjendja që është. Nëse unë thamë që janë 8 milion euro borxhe, dikush thotë jo, nuk janë 8, po janë 6, atëherë dallimi është 2 milion euro, po borxhe ka. Borxhe ka dhe borxhet do zbardhen dhe borxhet do të vinë në kuvend për secilin këshilltar, për secilin qytetar do të zbardhen deri në fund, por detyra jonë është më morë me servisim dhe më morë me zbardhjen e tyre, sepse nuk mund të veprojmë ndryshe, nuk mund të themi që tash po vazhdojmë kështu, po vazhdojmë me rrice, i kompujtu zgjedhjet, po vazhdojmë me strukturu edhe me pru njerëz, edhe me shkaktu kosto buxhetore. Përkundrazi, mbaron mandat me ul shpenzime, me detyru disiplinë buxhetore, me reduktu staf, me reduktu komitete, me reduktu drejtori dhe me bërë reduktime
maksimale në mënyrë që me i maksimalizu kërkesat e njerëzve sepse pritet janë me realizu. Nëse dojmë me teori mu shty, mendoj që Kuvendi Komunal Gjilanit ka 1 milion probleme para problemit teorive. Kryetari përmeni Komitetin për Migin, normalisht ajo do të përkrahet edhe nga Partia Demokratike, sepse ashtu ka qenë qëndrim në mandatet e PDK-s që themelohet ai komitet dhe ka pas përkrajen e mjaftueshme. Se përket kësaj që tha kryetari e para, besoj që ka qenë dashur të dëgjohet me vëmendje kërkesa e 2 këshilltarëve të PDK-s. Kërkesa e rjadit ishte që këto 27 problemet vinë me shkrim, dhe besoj që kryetari nuk do ta ketë përtesën që seancën e ardhshme të na sjellë me shkrim 27 probleme që ka identifikuar në funksionim të komunës dhe si nevojë për ndryshim të statutit. Dyta ishte një kërkesë tjetër shumë legjitime nga una e zotit Zeka për konsultim me zyrën ligjore. Këtu nuk kemë as shkelje as tejkalime, në mënyrë shumë normale dhe ne prapë po i themi kryetarit që nuk do të pengojmë në ndryshimin e statutit të komunës, po gjithmonë duke kërku shalime shtesë jo detajet, e kemi thonë në seancën e kaluar dhe prapë e themi po i kërkojmë detajet, po kërkojmë që ta dimë vija trasha kush do të jenë ato ndryshime kryesore, numri drejtorive, numri komitetet që tash u përmend. Kur çdo s'ka qenë e rëndë si kur kryetari këtu na sillte me shkrim për këtë seancë dhe ne sigurisht do të japim drejtet dhe normalisht do ta përshtatim. Nëse e dini, është pronër ratimit të iniciativës së kryetarit të komunës për ndryshimin dhe plotësimin e statutit. Kush është kundër? Abstenime? Faleminderit. Falje për shkak drejtorisë arsimit se e ka obligime tjera, kërkon të sqaroj kërkesën e shefit grupit PDK Said Abazit, atëherë kaloj fjalën te drejtori për arsim, Nazir Musa. Përshëndetje nderuar kryetar, përshëndetje nderuar zëvendës kryetar, përshëndetje për kryesues të këshilltarëve, grupit të këshilltarëve, të gjitha partive, nderuar kryesuese, faleminderit për fjalën që më dha. Nderuari kryesues i këshillit i komitetit të grupit të këshilltarëve për të zotit Saidi. Do të doja që në fillim të kërkoj nga të gjithë këshilltarët të cilët kanë të bëjnë me çështjet e pyetjeve kur kanë me arsimin, paraprakisht të dorëzojnë pyetjet në mënyrë që të jetë më e saktë përgjigje për të dhënë, sepse kjo është një përgjigje pa pritur ndonjë se akti nuk është i panjohur. Jam i shtrengur të them që këto probleme të cilat edhe kryetari tha 27 probleme, po them janë mbi 27 probleme dhe një prej atyre 27 probleme janë edhe këto vendime dhe ekceset të cilat e kanë bazën të vendimet e padrejta të cilat janë zhvilluar më herët, zhvilluar shtatorit. Incidenti që ka lindur në mes profesor Venhari dhe Murat Morinës e ka bazën kryesisht tek shtatori, i cili ka të bëjë me ndarjen e orëve mësimore me lëndën e gjuhës frembje. Sipas praktikave në shkolla, ata që kanë punu në shkolla, dhe sipas kriterëve të cilat janë ndarë orë, që tërë ka qenë që orët e para, numrin e orëve e ka marrë profesore, po mësimdhënësi i cili ka pas përvojë punën më shumë në atë shkollë, dhe i ka marrë orë. Kjo nuk ka ndodhur, prandaj këto çështje nuk do t'i shpjegoj se si ka ndodhur, si ka ndodhur atje. Zoti Venhari ka bërë kërkesë inspeksionit e arsimit këto regional mbi këtë drejtë dhe sipas asaj drejte inspeksioni ka thënë që ka të drejtë parëshore me marr ai orët e para, pastaj të tjera. Po meqense është gjysmëmjetori, ka pas mirë kuptim në mes profesor Venharit dhe profesor Musliut që t'i ndajnë orët bashkarisht, edhe problemi është që paralelja ndarë në zhegër, secili njëherë kërkon të ketë punë, pastaj të zgjedh punë edhe të mos punojnë apo të punojnë në mënyrë që sipas kriterëve që janë. Ata janë marrë vesh që të shkojnë, nuk janë marrë vesh në fakt, po Venhari ka kërkuar që të shkojnë
një ditë në Zhegël dhe sa Musliv, zoti Musliv, të shkon 2 ditë për ndarjen e orët për bashkëta. Kjo nuk ka është arritur dhe në konflikt është bajt pastaj të Murati i panevojshëm nga një delikt verbal që sipas mjetit të informimit nuk ka qenë rrahje, nuk kanë qenë kushtime, ka qenë fjalosje, kanë qenë një debat verbal, falë drejtorit që ka qenë aty edhe nuk e ka nëmë të vinë deri te kontakti fizik mes tyre. Për këto çështje janë zhvilluar procedurat nga drejtori i shkollës, janë marrë iniciativat për stabilizimin e marrëdhënieve dhe janë shoqëror aty të për kodën e mësimit që ka shqiptuar një vërejtje profesorit Bernhard. Megjithëse ne e kemi edhe ankesën e profesorit Bernhardit, sepse i duket e pa lehtëshme ajo vendim për kaqësh ajo vërejtje që kanë marrë drejtori si qoftim apo vërejtje të fundit. Kaq kam për sot, ju lus për herë të tjera që të parashtroni kërkesat lidhur me drejtorinë e arsimit sepse ka mjaft punë dhe është një fushë më e gjatë paksa ka shumë të tjera. Ju faleminderit. Faleminderit së vonë shpër. Nëse është për këtë pikë trani ti të nëse? Jo. Nuk ka mundësi. Vazhdojmë pika e 3 dhe 4, më pare mu pajtuat se do t'jetë vetëm se informat, raporti financiar, korrekt shtator dhe tetor dhjetor. Los ushtruesin e detyra financa Ilmi Limanin që të merr fjalën. Sipas ligjit menaxhimin financiar publike dhe përgjithësit, në 45 kryetari i komunës është obliguar që në përfundimin e çdo 3 mujorit të përgatit një raport për këshilltar komunal. Drejtoria për buxhet dhe financa edhe në muajin tetor e ka përgatit 3 muajin e tretë me kohë, por për arsye se nuk ka pas seanca, nuk kanë mund mu paraqit raportin me kohë, është sjell këtë seancë. Domethënë, problemi ka qenë për shkak të zgjedhjeve e nuk ka qenë për shkak që ish drejtori nuk e ka përgatit raportin. Raporti si informon pajtona për shkak se në 46 i ligjit menaxhimin financa publike thot se deri 31 mars kryetari i komunës është i obliguar të jap një raport të detajuar. Edhe ato sigurisht kryetari i komunës në fatin ligjor do ta përgatis. Për mos më ngarku shumë, vetëm kisha një shpjegim. Pasi që është përbërjeri, këtu shpenzimet edhe të hyrat në raporte financiare paraqitin momentin e ndodhjes në bankën qendrore, në thesar pagesat, të hyrat apo shpenzimet. Për shkak se njësit programet buxhetore udhëheqin kontabilitet të rrjedhës paras e jo kontabilitet akrual në momentin e ndodhjes. Shënimet janë verifikume, shënimet janë sakta, në raportin e ashëm do të keni konform ligjit, në 46 do të keni edhe obligimet, edhe buxhetin fillestar, edhe përfundimtar dhe tja. Prandaj mendoj që për mos më ngarku me numra, se sigurisht i keni lexu, mos të lexoj edhe një herë. Kaq, Faleminderit. Unë i ka trani ditës, unë pajtohem që është e propozime mirë i shqiptarit dhe vizjatin që duaj me një pikë, po tu të allon që është e drejtimin, nëse për 3 mujoshin e parë mund të bëhet informatës, mund të drejtojmë as kujt për të parë përgjegjësi, atë shtrohet pyetja dallon këtë aspekt 3 mujoshi dytë. Në anën tjetër, duket se është në rregull sepse fundit për 3 mujoshin e dytë, kuvendi ka bërë disa seanca dhe deputetët në fjesë e mire cilve janë edhe kanë përbërja kaluar, dhe më thonë është dashtë të kërkojnë që për 3 mujën e pashën, që jipet një raport, pajtojmë që për 3 mujën e dytë edhe s'ka pasur punë. Nëse nuk nxjerrim dhe një mësim dhe nuk diskutojmë që këtu ky diskutim ka shërbej edhe për periudhën e ardhshme, edhe nuk mund të shtrojmë përpara përgjegjësi për këtë buxhet, edhe shtrohet pyetja cila është arsyeja e diskutimit. Unë kam vërejt që
në shumë çështje ka nevojë për shpjegime, nëse mendohet se do të shpjegohet periudha 6 orë gjysmë e vitit. Edhe fundit gjithë po e dim se buxheti është ai që po na përzakton se çfarë punë do të bëjmë, sa kualitet do të kemi në atë punë, po varemi shumë prej tij. Unë isha ndalë vetëm te dy çështje që janë shumë duken kështu hapur, të dallimet ta zëm në argjimet, përkatësisht në dy buxhetet tremujorshit parë dhe dytë, ta zëm të shpenzimet kapitale tremujorit tretë është 356.033.96 euro, ndërsa tremujori i fundit është 2.399.843.25 euro. Pra kemi një mëse 6 herë më shumë se në tremujorin e tretë. Ndërsa gjithë dim se çfarë është bërë në ta tremujorët e fundit. Këto janë besoj dilema që duhet i shtrojmë nëse pretendojmë nxjerrim mësim se të mos për periudhën e ashpër. Prandaj ne kërkojmë që nëse ka mundësi të vihet në përgjegjësi ose thjesht kemi edhe një përgjigje përkatëse prej përgjegjësve për financim, sidomos edhe për raporte, do të thonë krijohet një komision i cili do t'i vërtetojë këtu si ka ndodhur këtu dallime kaq të mëdha, pse kemi për shembull themi tremujorshin e tretë, ndërsa aty hyn tremujorshi i tretë plus 4 mujorsh, faktikisht në te paga aty 4 mujorshi. Pra në janë e kemi 3 mujor, a në anë tjetër e kemi 4 mujor. Domethënë pagat i kemi që nuk kupton se edhe tremujorshi i dytë nuk është dhënë raport për të, sepse paga e qershorit është futur në tremujorshin e tretë. Domethënë kemi do konfuzione të cilat besoj se nuk na sqarojnë shumë, po vetëm na bëjnë më konfuz kuptuarit e këtij raporti buxhetor. Pra po mendoj, a kemi mundësi që lidhur me këtë diskutojmë rreth asaj se a do të përmirësojmë diçka apo do të ketë përgjegjësi dikush për këtë raport financiar apo vetëm sa për çështje, sa për ta kaluar si obligim. Faleminderit. Kuvendi s'ka mbajt çantë për mund të torë. Urna zoti Maliqi. Po vetë. Unë e thash edhe në fillim kur e dhash propozimin pse, për shkak se informata kjo raporti i tremujorit tretë është i vonum, nuk thash me fajin e këtina apo këtina, po për shkak që mos mbajtje seancave ma hyrjes në fushat edhe mos mbajtje seanca, kurse ky i fundit është mrena afatit ligjor. Është mrena afatit ligjor se jemi sot në ditën e fundit janarit, domethënë është 30 ditë mas kryerjes së tremujorit është në afatin ligjor. Shiqoni, unë pak jam nalë në për propozicionet dhe kom analizu të hyrat, shifet atje, unë edhe më përpara kom dhënë vrejtje që raportet edhe pse janë tremujore, bëhen gjithë herë realizimit hyrave bëhet në raport me planifikimin vjetor. Nuk bëhet planifikimin e për tremujore i hyrave. Vras për marri për shembull të tatimin pronë, për shembull të tremujore i tretë, ka dalë që kemi një realizim 124.47%, të tremujore i fundit kemi 69.22%. Kjo ndodh për shkak se janë disa periudha ku kemi inkasim më të madh dhe disa më të vogël. Gjatë tremujorin e tretë janë punëtor nga bota jashtme dhe kemi pagesa më të mira tatimit në pronë. Po ajo mirët në raport gjithë herë duhet mu marrë edhe, po thom drejtorinë e kisha lutë qëntarëve ta marrin në raport me buxhetin e planifikuar, me hyrat e planifikuar. S'ka lidhje a del tremujori i parë, për shembull a del 20%, apo te 30%, 20 te 30 duhet të dalë mirë se është në raport me hyrat e planifikuara gjithë bashme. Nuk bëhet planifikimi për 3 muaj. Po thom për atë nuk mujmi se janë shkëputuna, për dallim nga raportet tjera që i kemi pas, për shembull ka qenë 3 mujori, 6 mujori e ka përfshi 3 mujorin plus 3 mujorin tjetër 6 muj, këtu janë shkëputuna, do të thonë jashtë tjerave. Te shpenzimet, i kum analizu edhe shpenzimet. Mu do këtë përmeni Nevzadi atje të investimet kapitali, shqeqoni
janë atje 3 pasqyrat tyne, janë pasqyrat nga të hyrat vetanake, nga granti, nga donacionet, po është pasqyra për mbledhse, pastaj për gjitha këto, është që jep shpenzimet. Kur ti mormi të analizojmë këto shpenzime krejt, na del se krejt janë kriju këto shpenzime, janë kodër të asaj planifikumes me buxhetin e planifikumes. Po ne disa që kemi qenë këtu në kuvend edhe ma përpara, edhe i kemi pa, për shembull me 6 mujorin ju e dini, që në bazë të raportit 6 mujor, shpenzimet e krijuara, plus obligimet e papagura që i ka paraqit kryetari me raportin e vet, po mallra dhe shërbimet veç mbi 98% janë kanë shpenzuar me 6 mujor krejt vitit. Edhe kjo tash na jep me kuptu që kjo janë shpenzime, se këto shpenzime qiten vetëm ato që janë paguar. Po. Mirë, po për atë, po thonë, edhe të investimet kapitale, me 6 mujorin e vitit 2013, jo që u kanë shpenzu krejt buxheti, po është hi edhe në obligime, do më thonë edhe për vitin, edhe për këtë vetë. Mirë, po thonë gjitha ato, ne mundemi mi po në mënyrë më detale, se këtu janë dhonu në vetëm në mënyrë sintetike, si pas organizatave buxhetore shpenzimet, jo edhe në mënyrë analitike, si pas kodeve buxhetore, e tjera. Është raporti financiar, i cili, e tha dhe ushtruesit e tyres drejtorit që duhet jepet në mrena afatit ligjor, deri afatit ligjor si pas ligjit është 31 marsi, ku do të paraqiten gjitha shpenzimet, edhe si pas organizatave buxhetore, si pas kategorive shpenzime, si pas kodeve buxhetore, po edhe obligimet të cilat janë kriju në bazë faturave gjetuna në drejtori, po edhe në bazë të detyrimeve kontingjente që janë, do me thonë janë punë që janë kry, po në të armën i kanë mjetën pa pagu, po nuk janë faturume që janë mrena sana. Po thonë, për atë unë e propozova që kjo t'jetë vetëm një informat, a ma detaljesht kemi rastin me diskutua dhe me bisedu në raportin financiar. Faleminderit. Faleminderit, zot. Kisha dashur të shkurt të lidhem me raportin financiar, se përket pjesës së shpenzimit të paraqitura në raport, unë mendoj se do të duhej që këtë raport të përfshihet në planifikimin e shpenzimeve për secilën detyri dhe për secilën e kart. Sepse ne këtu shqiptarë, shumica këtu që jemi, të gjithë që jemi, e kemi përçarse sepse sa nuk e dim se sa ka qenë planifikimi i shpenzimeve për një sektor apo për një departament ose për një kart buxhetor, dhe shumë vetëm shpenzimi. Por nuk e dim sa ka qenë planifikuar dhe sa janë shpenzuar. Çështja tjetër, kisha dashur me u lidh pak te obligimet të cilat edhe kryetari tash nuk ka shtu, që i ceki edhe obligimet e bartura apo trashëguara borxhe të komunës. Ne e dim që në opinion dani shifra ndryshojnë çdo javë, dhe një shifër shkon të rrit, dhe mendoj se ato nuk janë të qëndrueshme, dhe shfrytëzoj rastin që edhe këtu para jush në son të kuvendit, ndoshta të ishte mirë që zyrtari financiar ta kishte paraqitur edhe një raport financiar të datës 9/12, të cilin e ka dorëzuar të ish kryetari i komunës, sepse është një raport ku shihet se obligimet e komunës nuk janë 8 milionë e gjysmë ashtu siç del në opinion në deklarata e kryetarit të komunës, por janë 3.740.000, të cilat i cili raport është dorëzuar po nga zyrtari që sot është ushtrues detyrës nga Elmi Limoni. Andaj është mirë që këto borxhe në seancën e radhës të dalin të dokumentuara dhe të cilën në komendin komunal dhe jo të dalin të rritën deklaratat e papërgjeshme, sepse janë të dashme edhe për komendin komunal, edhe për institucionet e komunës, po edhe për imazhin e komunës, sepse të thuhet dy fish apo 3 fish i borxhe, mendoj që është jo serioze dhe e dëmshme. Ne e dim që pikë këtyre obligimeve 3.740.000 euro që janë sipas raportit zyrtar, ne i besojmë këtij raporti financiar, kemi besuar zyrtarit i cili ka përgatitur këtë raport. Besoj se nuk mund të ndryshet për posa që ka sjellë në apo. Prej 3.700.000 euro, 1.300.000 euro janë shpenzime të cilat janë kry procedura për projektin e lumit Mirusha. Ne e dim se për këtë projekt janë paguar nga buxheti i komunës 1.9 milionë euro janë paguar, pare të shpenzuar. Ndërsa e dim se për ta përfunduar komplet projektin e lumit Mirusha, domthonë janë të vlerësuar, por jo të fakturuar, nuk janë ende obligime të komunës së Xhilanit, sepse ato kanë procedura dhe me rastin e marrjes së vendimit dhe shpalljes në gazetë zyrtare ato mund të llogaritën si obligime, e që shumë atyre do të jetë 1.200.000 euro.
Prandaj, shumica e borxheve të bata është të shpenzimet dhe të shpenzimet kapitale ku është rreth 930 euro. Andaj kisha kërkuar dhe një pyetje në fond të drejtë vizitarit financiar të na tregoj se a është raporti i juaj i dorëzuar këtë datë saktë apo nuk është. Faleminderit. Pavarësisht raportit që i kemi të ofruar këtu, dhe nëse është teknikisht i kanë dhe i paraqitur para neve, ka përgjime teknike, se ato është dashur më korrigju nga këtë rast nga ju si kryesuese nuk doni me leju më në orë këto dokumente që nuk janë harmonime regulative, edhe që nesër mund me qenë problem nështë edhe më i madh. Në rast konkret për shembull, këtu e kam para vetë raporti financiar korrekt shtator 2013, ndërsa më poshtë e keni janar 2014. E kuptoj që teknike këtu, po dëmon duhen mu rregullu këtë varë. E kuptoj që dëmon për shkak se diskutohet një janar e ka shkruar këtë fat pjesë, mirë po do të mësu njëre për gjithmonë që mes me leju si gabime, sikur që gabimi tjetër është për mu e rësishëm, dëmon firma e kryetarit aktuar komunës Gjilanit, për shkak se nuk është dashur dëmon më dhonë për shkak se kjo është një raport, tash me qujmë informat, po nëse një qytetar vendos ose një organizat vendos për shkak raportin financiar me dërgu prokurori ose në gjykatë ose ku ta di ne, dëmon më spori kanë me thirrën kryetarin aktuar, që nuk e pas një përgjegjësi. Dhe kush pelejon këto? Pelejon dëmon vetë këtë rast drejtoria financa. Që gjëmin me të req vrejten, pavarësisht kush është drejtor dhe kush gjvin. Para kuvendet do në mësuen me prunë raporte serioze, mes me kuptuen drejtoria financa që këtu në kuvend ka një zjo profesional, që nuk i njohin rregullat financiare dhe çfarë do dokumente që ja ofrojmë kuvendit, domon nuk mirë shumë me këto se nuk janë njës kësaj fushë. Domon na jemi njës fushë, se cilë për një fushë saktu mos janë njësi, edhe se cilë për si gabimet që janë që shijen i popullit, pa edhe me pas në profesionalizmit veçantë, edhe mos me pas në profesionalizm të veçantë, domon këto vreje. Domon, është rekomandimi jemi, e përsëris, firma kryetarit aktuar të komunës nuk do të me çelë raportin financiar, kjo është çështje procedurale, pavarësisht është vendosur, kjo është gabim domon që është vendosur, edhe domon të mundoni që para neve me pru dokumente serioze për me shërtu. Nuk shkon domon raporti financiar korrekt shtator 2013, ndërsa në fond e ki janar 2014, edhe kretë këto në shkruan për kryetarit aktuar. Domon do të më përmirësuen, domon do të përmirësuen edhe në tjenë dokumente që shkon, sepse këtë përgjithësi nuk e ka kryetari aktuar për shpenzimet e kalume, dhe normalisht përgjithësia në këtë rast do të është pini ma mirë më në shkru pini, këtë rast do të është më në shkru konkret për zyrtarit kryesor financa për me limonit, kë raport. Për shkak se i vetmi autoritet që është tash këtu në këtë kuvend, edhe që është edhe aktualisht në fuqi edhe kreta shpenzimet kanë kalu për me zyres tina, domon ai do të dash me çan në shkruesi i këtij dokumenti. Edhe tjetër domon nuk po du shumë me vol për këtë raport se kena po shumë kalume. Ka shumë parregullsi, ka shumë keq menaxhim, ka shumë probleme, po ne mendoj se në raportin përfundimtar, domon kur bëhet raportin e vitit 2013, domon do të me analizu pak ma seriozisht edhe kretë vrejtje tona dhe muna në atë komi dhonë, në tash për më slomo shumën e një po du me zxot, përveç edhe këmë një qështje teknike për juve si sekretari, shemot përkëthimi këto që kemi mrapa ashtu nga penguja zakonisht shumë, dhe mon përkëthimi së të motar regullame që mësë mi pengu këshiltat komunat se në dëgjimin, dhe mon në dëgjim këto, ku vetë për nga shkarton të lashe një veqimi shtë afer. Më le të regullat pak ma mirë që në letjen për e qetë përkëthimi edhe me mjete ma sofistikume, për shkak se janë këto, faleminderit. I kryetarit aktual e tha paraprakisht që nuk është përgjegjësi e kryetarit aktual, sa i përket përkthimit tani ma nuk e kemi dhe faleminderit për këshillat, i kemi marrë shumë serioze. Faleminderit. Një dy ligjit menaxhimit financa publike. Edhe spjegova që shpenzimet paraqiten në momentin e pagesës, jo momentin e ndodhjes. Sa i përket pse shpenzimet kapitale janë shumë të mëdha, janë vjen se qeveria e Kosovës me dy vendime edhe me shqim na ka ndohë buxhet shtesë komunës Gjilanit 2.618.000 euro. Çfarë është arsyeja? Këtu janë paraqitur qëndime të shumë cakta, nuk ka sa i përket borxheve. Unë spjegova sipas
ligjit menaxhim financa publike, neni 46 thot deri 31 mars jem të obliguar kryetari komunës me raport, edhe na fatin ligjor do ta japim me raportin shumë detajuar. Si me borxhe, si me buxhet, si me shpenzime, si me detyrime kontingjente me të gjitha. Sa i përket janar, është dorë se seancën e janarit po mohat mbledhi, po shqyrtohet ky raport për shkak se unë thash edhe më herët, nga drejtoria jonë është punu edhe në 8 orë, 9 mujori, po për shkak insistimit, për shkak respektimit nenit 45 ligjit menaxhimit financa publike është ripërpunu 2-3 mujore. Faleminderit.